Nëse me një pemë janë 50 zogj, edhe del gjuetari, bam, gjuni vran dy prej zogjve, taksirat. Sa mesin prej zogjve? 57. 50 kënë. Jo, Blerta më së nxjerr. 48. Ha? Asnjë nuk me të tjetë fluturojnë. Që besaj në zeqe më është veç qëre. Kush? Ah, Numri pi. Me po. Do më thonë, a kuptu profesorin që tha këto numra jenë me triliona, do më thonë jenë zhvillu. I mirë A me na halo hojnë gullash! Gullash! Okej, Ajo kojti sot sabah gullashin ajo. që s'ta kojti? Qëre tash të detyra për Letinën edhe për Jonin. Jo, unë nuk... Mundet edhe Blerta mu përgjigj. Po, trak janë asin a konë që të orë. Ja, be shumë është, që sa leta? Që dëgjoni ka me ndonjë vëmendje pyetje? shumë të leta, shumë të thjeshta. A di kësi bazike. Nëse unë i kom 6 vjet, U që ke vini. motra i ka 3 vjet. Kur unë i bëj 74 vjet, Sa i sa bën? vjet i bën motra? Unë po duhet më nga, A, 178 vjet i Nëse unë i kom, 6 vjet. Motra em i ka 3 vjet. Tri. Kur unë i bëj 74, sa vjet i bën motra? 71. Çfarë ma merë nga time të mi ditë Po, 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 qa mu përgjithë të tash mëse është najtë Jo, pyetje kështu. s'po ty ka më përgjigj, po Nëse shumë dhe unë- thjeshta. Jo, menova që pi bën ato që janë ma të logjikshme, ma triki pak. Jo, dhe kjo është bëllë e logjikshme se habitet njeri, thotë, e, Jo, ti, veç ja ull 74, 3 vjet, ma Ora poshtë. ma dana gushi ma i shpejt, tek që tash ma që i përgjigjen. Ja, tha dhe, ama Joni, hajde edhe një kësi të lëdh, ama Joni. shumë, ama e ronë është një kill hekër, a një kill pamuk. Dyjat një kili. Dyja ka një kill. Shkoj me tjetër. Ja, këto s'pjo pys, që është teorema Pitagores. Hajtë unë e di trapja, Qa- e di qa- formulën, po. Po një me a? Po, A në katror plus B në katror është e barabartë me C në katror. Bravo, Jotina! Shkoj ma lotën të shpërthye! A, hajde, jo matematik, jo matematik. Qysh mëre jo të Jo, matematik? më shumë e letë këka. Jo, se harroj kur. Hajde, që edhe një thjesht. Sa non që janë deri në numrin 100? Ah! Sa non që ndi numri 100? Po. Do më thonë, dy variante i keni. Mundeni me thonë një variant, mundeni me thonë edhe një variant. Jo, se di. Pak Se di është- se ona i përgjigje ma... Sa non që Pa, janë? pak është si ajo kthesat e Gjilanit. Veç një apo ne? non që pi bjen. A? Dy. Veç një non që është, ato tjera që tani... Apo, Dy që? Një non që, po mundesh edhe nëse të bash dën sakt, thush sa non që janë, janë 20. Atë ndej numrin 100, ti thush pse janë 20, 91, 92, 93, 93, aty janë Numra 9, 9, 9, vetë. në po prezenca numrit 9. Edhe unë shumë po di, a? I bremi me qëm. Qëre tash, një koncentrim maksimal. Për kënë kjo pyetje tash? Për dytë, për Apo, dytë, ja, pyetjet e janë këta për s'janë juve. loja? Që këtë Ja, ja, gjeks. këta s'kan kohë se janë të gjiru. Okej. Një autobus i ka 40 pasagjerë, aka 40. Në një stacion ndalet autobusi dhe zbresin 4 pasagjerë. Ha? Niset përsëri autobusi, në stacionin tjetër ndalet dhe zbresin 6 pasagjerë. Në tjetrin të radhës zbresin 3 pasagjerë. E ma vonë, dikur me një stacion tjetër hypin 13. A, po, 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 po. Një flet, a A bën. vojtet? Po ti... Po jo, Sa ke numri i trapja. parë? Hupi. Numri i parë ke Minus, 14. minus, minus, plus. Mandej, kanë zhdryp 4. Mandej, kanë zhdryp edhe 6. Mandej, kanë zhdryp edhe 3, edhe në fund janë hyp 13. Njëjtë kanë 40, vetë, ape. ashta. Pyetja është, sa vjet i ka pas shoferi autobusit? Oh, no, no, no! Kjo të pak me kajt, po nuk ka Shoferi lidhje. autobusit të marrë seriosisht. Qere dhe një që s'ka të bëj me matematik heq, po Hajde. është mënyrë matematikore. Nëse me një pemë janë 50 zogj, edhe del gjuetari, bam, gjuni vran 2 prej zogjve, taksirat. Sa mesin prej zogjve? 57. 50 kënë. Jo, Blerta më së nxjerr. 48. Ha? 48. Edhe një herë. Jo. 50 zogj në pemë. Po. Gjuetari po matet tak po gjun, 2 po bin. Asnjë nuk me të tjetë fluturojnë. A me ballë më me kësi pyetje, se na tani. O, e veç U me kry u për sot. provret, që i kom pas këtë pesë qërë. U kam bre një pyetje, diçka tepër ma pat lodh trunin, po s'di me Hajde. formulu.